Deputetët opozitarë ata socialistë nuk kanë dakord në Këshillin e Mandateve që të dilin me një raport të përbashkët mbi çështjen e mandatit të deputetes Olta Çaçka. Në raportin e opozitës thuhet se ashtu si edhe në ligjet e në raste të mëparshme, kuvendi ka për detyrë vetëm ta përcjellë çështjen e gjykatën kushtetuese. Sipas opozitës, deputetja socialiste Çaçka shkeli kushtetutën dhe gjendet në konflikt interesi sepse shoqëria e bashortit të saj përfitoi statusin e investitorit strategjik si dhe të drejtën e përdorimit për një periudhë 30 vjeçare të brekut të detit pranë hotelit turistik që pritet të ndërtohet. Shoqëria e bashortit të deputetes Gjatshka ka nënshkruar ndërkohë një marrëveshje për menaxhimin e bregut të detit me një shoqëri që administrohet nga kunata e deputetes dhe kjo shkelje ligjore shkakton mbarim të mandatit të deputetes Gjatshka, tha relatori opozitar deputeti Gazmen Bardhi. Është e qartë se deputetja dhe ministra për Europën dhe punën e jashtme, zonja Olta Gjatshka, ndodhet në kushtet e papajtueshmërisë të përcaktuar nga neni 70.23 e kushtetutës, pasi shoqëria në pronësi të bashortit të saj dhe përrjedhoi në pronësi të saj në kuptim të neni 74 të kodit familjes dhe neni 35 të ligjit për parandalimin e konfliktit interesit, ka përfituar të drejta pasurore mbi pasurinë e shtetit. Por deputetët socialistë propozuan se dy mocionet e sjella nga deputetët opozitarë nuk duhen dërguar në gjykatën kushtetuese, sepse sipas tyre nuk lidhen me nenën e kushtetutës që kuvendi të mund të vërë në lëvizje gjykatën kushtetuese, derisa shoqëria e bashortit të deputetes Gjatshka do të ndërtojë me leje në një truall privat dhe nuk ka ndonjë kontratë me institucione për të përfituar nga prona publike. Relatoria socialiste Klodilda Bushka theksoi se gjykata kushtetuese vihet në lëvizje nga kuvendi dhe jo automatikisht nga mocionet. Nga aktet e depozituara prej kërkuesve të dy mocioneve nuk rezulton që për deputeten Olta Gjatshka dhe bashkëshortin e saj, si ortak në shoqërinë AGTCC-SHPK, të plotësohen kriteret kushtetuese parashikuara në pikën 3 të nenit 70 të kushtetutës. Bëhet fjalë pra për parashikimin e kryer zëvendësisë fitimprurëse që buron nga pasuria e shtetit dhe pushteti vendor dhe përfundimi pasur dhe përfitimi pasurive të këtyre të fundit. Në shtaturin e vitit të kaluar, shoqëria e bashortit të deputetes socialiste Olta Gjatshka ju dha status si investitori strategjik prej Komitetit të Investimeve Strategjike. Kjo shoqëri fitoi këtë status për të ndërtuar një objekt turistik prej 10.500 metra katror në një truall pron private në Himar. Qeveria i krijoi mundësinë kësaj shoqërie që të shfrytëzojë bregun e detit për stacion plazhi përball kompleksit, hapësirë kjo që është pronë paluajtshme publike. Për të menaxhuar stacionin e plazhit në bregun e detit përball kompleksit, shoqëria e bashortit deputetes Gjatshka ka një marrëveshje bashkëpunimi me një shoqëri me përvojë në këtë fushë. Por kjo shoqëri, e cila mori gjithashtu statusin e investitori strategjik, është në pronësi të partnerës së fllajit të deputetes Gjatshka. Polemika disa mujore mbi çështjen e mandatit të deputetes Gjatshka pritet të mbyllen me votimin në seancë plenare të dy raporteve pro dhe kundër të opozitës dhe socialistëve, ku këta të fundit kanë shumicën e votave. Deputetët opozitar bën të ditur sot që edhe pasi socialistët të votojnë pro ministres dhe deputetes së tyre, ata do të dërgojnë çështjen e gjykatë kushtetuese për një shqyrtim mbi kompetencat e kuvendit në këtë proces. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.